Policia e shtetit ka bllokuar 16.000 të lundruese nga plazhi i Shëngjini deri në Kavaj për shkak të shkeljeve të konstatuara nga drejtuesit e këtyre mjeteve në det. Në të gjithë hapësirën ujore të këtyre zonave, grupe kontrolli nga njësia policore dhe policia kufitare vijojnë verifikimet ndaj mjeteve lundruese me qëllimin e vetëm për ndalimin e incidenteve, me pasoja për jetën dhe shëndetin e pushuesve. Kështu, si rezultati i monitorimit të vijës bregdetare dhe të hapësirës ujore, në objektivin primar garantimin e sigurisë së jetës për qytetarët dhe pushuesit. Njësia policore detare në bashkëpunim me shërbimet e policisë kufitare bllokuan 16 mjete të tjera lundruese, të cilat u konstatua në palishmëri të ndryshme. Në Shëngjin, Spilej dhe në Durrës janë bllokuar 11 jetski, një gomone dhe 4 skafe. Dy nga drejtuesit e këtyre mjeteve lundruese u ndëshkuan secili në masat 100.000 lekë të rinj dhe 10.000 lekë të rinj për lundrimin në zonë të ndaluar dhe për mungesë dokumentacioni. Tre drejtues ndëshkuan me nga 100.000 lekë të rinj për lundrim në bregëzimin në zonë të ndaluar. 7 drejtues ndëshkuan me nga 10.000 lekë të rinj për mungesë dokumentacioni në bord. 3 drejtues ndëshkuan me nga 20.000 lekë të rinj dhe një drejtues ndëshkua me 80.000 lekë të rinj për disa shkelje të kryera njëkohësisht. Policia kufitare apelon që të gjithë përdoruesit e mjeteve lundruese të zbatojnë rregullat për përdorimin e mjeteve lundruese dhe të respektojnë zonat e përcaktuara për lundrim me këto mjete, me qëllim që ata dhe pushuesit të tjerë të jenë të sigurt dhe të qetë. Gjithashtu efektivët ftojnë qytetarët që për çdo rast të shkeljes së perimetrit të sigurisë dhe të përdorimit të mjeteve lundruese në mënyrë të parregullt të denoncojnë numrin papagesë 112, duke u garantuar reagim të shpejtë në bazë të ligjit.